që lidhe tjetër përveç se me punë të brëndshme të saj, mund të më thoni për shumë, se unë nuk mund të pranoj dot që Holanda është më e vëmëndshme ndaj standardeve se sa Suedia, Finlanda, Gjermania, Franca, e të gjithë në radhë. Unë këtë se pranoj dot. Nëse do të lidhej me çështjet e brendshme atëherë edhe për Maqedoninë e Veriut do të jepni një bllokim. Jo. Do thoshin që meriton dritënjëshile. Jo. Jo, është pak më e komplikuar se kaq, por këtë unë s'mund ta komentoj publikisht. Është pak më e komplikuar se kaq. Duhet jemi shumë të qartë që në qendrimin e Hollandës influencon situata e brendshme në mënyrë shumë të qartë. Përveç se Holanda tradicionalisht ka pasur gjithmonë pozicionet më skeptike në raport me vendet që janë afruar. Ama, merë një shtypin holandes, me që jeni gazetar edhe jeni të interesuar për Holandën, shikojnë shtypin holandes, shikojnë prej sa kohësh Shqiptarët përdoren si gogol në Hollandë. Merë një shikoni artikujt që flitet për banda shqiptare të shpartaluara edhe pastaj kur lexon përbërjen e bandës, janë dy shqiptarë edhe janë 12 tjerë që janë nga holandez, te belg, te maroken, te polak, e ku diun. Është politike, është elektorale, Holanda ka zgjedhje në mars, sa për dini, të vitit të ardhshëm, dhe bëni dhe një studim tjetër, shikoni kalendarin e zgjedhjeve në Bashkimin Evropian, vend për vend, shikoni qëndrimet e vendeve në raport me zgjerimin. Do shikoni që nuk janë pa lidhje njëra me tjetrën temperaturat e organizmit vendeve të caktuara kur vjen puna tek zgjerimi në raport me kalendarin e zgjedhjeve. Por thënë gjitha këto, unë mendoj që duhet të presim deri në fund dhe nuk duhet mbijem pre e këtyre lloj lajmeve që janë shumë të pjesshme dhe që janë ende të parakoshme për të nxjerrë konkluzione. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me autoritetet holandeze, unë kam një marrëdhënie shumë të mirë me kryeministin e Holandës, por kjo nuk është çështje e autoritetit të kryeministit, kjo është çështje e situatës brendshme atje që ka për fat keq, një komponent shumë negativ të stimuluar, të instrumentalizuar mbi shqiptarët. E thjeshtë fare. Para shumë kohësh, tani më, kur do jenë bulgarët, ishin bulgarët, kur do jenë rumunët, ishin rumunët, kështu që, mos harroni që, në Europë, kur bulgarët donin të bënin këtë që duan të bëjmë ne, kishte vende ku thuaj, këta janë ata që donin të vrisnin papën. Kuptoni ju? Për rumunët, thoshin këta hanë lelek. Do në hanë lejlekët kur të vinë në BE. Pse se u kap një rumun duke ngrën lejlek në një vënd që ruan dhe ishe marrë lejleku në ishe pjekë dhe ishe thritur dhe shokët për fest edhe doli që këta erdhen në BE të hanë lejlek.